Serbia është e gatshme të bëjë kompromise në bisedimet me Prishtinën, por këtë e pretet nga palat shqiptare. Kështu shprehu presidenti serb Tomislav Nikolić pas takimit me sekretarin e punëve të jashtme të Britanisë William Hague. Sipas kreut serb të shtetit, në takimin e kryeministrave Ivica Dačić dhe Hashim Thaçit, Serbia ka hyrë në fazën përfundimtare të negociatave me Prishtinën dhe pret dakordsi për një seri çështjesh që janë shtruar në tavolinë. Nikolić dhe Hague thanë se dialogu mes dy shteteve është me rëndësi për proceset eurointegruese mes dy vendeve fqinje. Më herët numri 1 i diplomacisë britanike Hague përforcoi qëndrimin e ndërkombëtarëve se nuk do të ketë ndryshim të kufive të Kosovës. Duke folur gjatë vizitës, disa orëshe që zhvillojnë në Prishtinë, Hague tha se arta e Evropës juglindore është e përmbyllur një herë për gjithmonë.